Spari, dëshërim më cjallë mirë se ardhin në këtë konferencë për shtyp, ku do të prezentohet alternativa qeverisë e lëvizit e ndosit për shëndetësi. Jënë pra unë Libor Naliu edhe Arben Vitia, që është u thetë si Komitetet për shëndetësi në lëvizit e të ndosit. Sistemi shëndetësor në Kosovë vazhdon të jetë në gjendje të mjerushme, dhe kjo mjerim vazhdon të thellohet. Kredibiliteti këtij sistemi është në rënje të vazhdueshme. Pacientët janë të pakënaqur me shërbimet shëndetësore në sektorin publik dhe një pjesë e tyre orientohen në sektorin privat. Ose detyrohen të shkojnë për shërim jashtë vendit si pasojë e humbjes së besimit në institucionet vendore. Kjo pjesë në raport me tërësinë e pacientëve është shumë e vogël për shkak të varfërisë në Kosovë. Shumica e pacientëve nuk kanë gatjambojë. Më e rënda kulmon tek humbja e madhe edhe e shpresës se sistemi shëndetësor në Kosovë mund të përmirësohet. Dhe ne jemi këtu të themi se sistemi shëndetësor në Kosovë mund të përmirësohet dhe kjo realizohet së pari me vullnet politik dhe pastaj me strategji për një reformë të përgjithshme në shëndetësi, sikurse edhe në tërë sistemin qeverisës në Kosovë. Ashtu sikurse nuk mund të imagjinohet reformimi një sektori të veçantë në shëndetësi pa ndodhur reformimi i përgjithshëm në shëndetësi, po ashtu edhe reforma do të jetë pasuksesshme nëse ajo nuk e përfshin tërë sistemin qeverisës në Kosovë. Pra, nuk mund të ketë reformë parciale. Reforma në sistemin qeverisës mund të filloj nga shëndetësia, por nëse ndalën vetëm në shëndetësi, kjo do tjetë e pasuksesshme edhe aty ku ka filluar. Deri më tani, kemi parë se si shpenzohen parat publike dhe donacion të huja në sektor të caktuar, herë në njërin e herë në tjetërin dhe ndryshime nuk kemi. Mungesa një planit të përgjithshëm, dhe një vullneti politik i ka sjellë të gjitha këto. Këto mungesa, koha e gjatë, i bënd të qëllimshme. Pra, reforma duhet të jetë politike, pasi degradimi në shëndetësi borën nga politika qëllimisht e gabuar. Nuk mund të ketë reform të drejt në sistemin qeverisës me të njëjtën politikë që e shkatërroi atë. Dhe tani kur po flasim për politikën dhe sistemin shëndetësor, qëndrore për një reform është sistemi unik shëndetësor, gjë që tek ne pa mundësot për shkak të edhe të pakos rastisorit dhe të kushtetutës. Ta zëm, sistemi primar shëndetësor është i ndarë dhunshëm nga pjesa tjetër për shkak të decentralizimit. Praktikat e vendeve tjera në periudha reformash të regojnë se reforma mundësot nga sistemi unik në shëndetësi, gjë që të ne nuk po mund të realizohet për shkak të pakos rastisorit. Cili është rezultati? Ti mund të zhvillosh nivelin primar të shëndetësisë dhe prap shëndetësia të mos funksionoj. Dhe shembull për këtë jemi vetë ne. Ne pranuam të ashtu quajturin decentralizim në tërë sistemin tonë shëndetësor për shkak të pakicës sërbe. Ndërsa në komunat sërbe, të cilat kanë tash sistemin primar të shëndetësisë me ligjë, ato përfitojnë tash edhe sistemin sekundar të shëndetësisë. Dhe ky sistem natyrisht jeti panvarur nga ministria. Dhe e dim që de facto e kanë edhe sistemin terciar të shëndetësisë, pasi që e kanë edhe universitetin në pjesën veriore të Mitrovicës. Kjo bën që pakica sërbe të ketë pra një sistem unik të shëndetësisë. Gjë që pjesa tjetër e Kosovës nuk mund ta ketë për shkak të decentralizimit. Dhe tani, në rast se do të kishte nisma që edhe ne të ndërtojmë një sistem unik të shëndetësisë, një gjë e tillë është e paralizueshme për shkak të vetës së sërbe. Pra, pakica sërbe e përcakton për pjesën tjetër të Kosovës, a mundemi apo nuk mundemi të kemi sistem unik, përderisa ata e ndërtojnë sistemin unik shëndetësor në tërë territorin tyre. Dhe kjo është tash prap politike dhe kjo ndalohet përmes shumicës së dyfish në kuvend. Duke analizuar sistemin shëndetësor aktual, lëvizja vetëvendosje ka përcaktuar pikat më problematike të këtij sektori, si që janë financimi jo adekuat i shëndetësisë, buxheti pamjaftueshëm për shëndetësi dhe mungesa e sistemit të sigurimeve shëndetësore. Në dy është pamundësia pra për një sistem të mirëfillt unik, pastaj menaxhimi i dobët i sistemit shëndetësor ku hyjnë emërimet dhe punësimet në baza politike, nepotiste dhe jo meritore, mungesa llogaridhënies, mungesa mbikëqyrjes, mungesa sistemit informativ shëndetësor, mos funksionimi dhe keq menaxhimi në sektorin e farmacisë, mungesa zhvillimit të mjekësisë preventive. Nën katër, o zhvillim jo adekuat i burimeve njerëzore në sektorin shëndetësor dhe nën pesë, mungesa një infrastrukture ligjore të mirëfillt.
E tërë kjo analizë që do të prezentohet në vijim nga Arbeni, bazohet edhe në të dhënat e regjistrimit të fundit të popullsisë Kosovë që rezulton me 1.733.872 banor prej nga del se shpenzimit publike në shëndetësi për kohë banori bie të jenë 51 euro e 9 cent. Nëse analizojmë vendet e rajonit, del se Shqipëria cila gjendet me njëherë mbine në list për shërbime shëndetësore shpenzon 221 euro për kohë banor. Nga kjo e dhënë, shihet qartë se shpenzimet e Kosovës për kohë banor në shëndetësi jo vetëm që nuk premtojnë avancim të sistemit publik shëndetësor, por edhe garantojnë përmbysjen e qëllimshme të këtij sektori prioritar. Më në fund, ne do të mund të përgjigjemi edhe pyetjeve, pasi që Arbeni, kolegu Arbeni, ta bëj prezantimin e plot të alternativës. Mirë, atëherë duke u nisur nga problemet që i përmendi Liburni në sistemin në shëndetësisë në Kosovë, ne kemi dhënë alternativën qeverisë për shëndetësim. Atëherë, programi Lëvizjes Vetëvendosje për shëndetësinë e koncepton atë si të drejtën e cilëdo qytetar Kosovës që të ketë kujdes shëndetësor gjithë përfshirës dhe cilësor. Askush nuk mund përjashtohet nga e drejta për kujdes shëndetësor në Kosovë, pavarësisht rrethanave personale, financiare, përkatësisë apo origjinës. Angazhimi Lëvizjes Vetëvendosje do të jetë në kuadrin se do të zhvillojë një sistem shëndetësor cilësor dhe gjithëpërfshirës, që do të mbështetet financiarisht në zhvillimin dhe në implementimin e sistemit të sigurimeve shëndetësore, sistem ku ndërturet kontributi për përfitim personal me solidaritetin bashkëqytetar. Një nga kushtet kryesore për zhvillimin e një shoqërie është shëndeti. Një shoqëri e shëndetshme është synimi kryesor i Lëvizjes Vetëvendosje. Prandaj, shëndetësia është një nga prioritetet kryesore në programin qeverisës të kësaj lëvizje. Ne besojmë se shëndetësia është e drejtë secilit dhe jo privilegj vetëm i disave. Për këtë arsye ne angazhohemi për një sektor të fort publik që mund të përgjigjet nevojave reale të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dalli. Sektori privat shëndetësor do të mund të jetë komplementar me atë publik dhe normalisht do të punohet në drejtim të avancimit të tij brenda kuadrit ligjor. Sa i përket prioritetet tona, ne i kemi listuar në këtë mënyrë: strukturimi qëndrushëm financiar i sistemit shëndetësor nga të ardhurat publike, ngritja kapaciteteve të menaxhimit dhe të monitorimit, funksionalizimi sektorit të farmacisë, përcaktimi i standardeve të shërbimeve shëndetësore, edukimi vazhdueshëm i personelit shëndetësor, edukimi dhe promovimi i shëndetit dhe krijimi një infrastrukture ligjore të plotë dhe moderne. Në kuadër të strukturimit të qëndrushëm financiar nga të ardhurat publike, Lëvizja Vetëvendosje do të angazhohet që përmes konsolidimit të një sistemi të qëndrushëm financiar, të rrisë të hyrat në sistemin shëndetësor duke siguruar mjetet nga këto burime. Ne mendojmë se buxheti i Kosovës duhet të jetë spaku 10% i ndarë për shëndetësinë. Në krijimin e fondeve të sigurimeve shëndetësore, në sigurimet private shëndetësore, të hyrat nga tatimet ekskluzive, tatimet për mbrojtje të ambientit, tatime për artikuj strategjik si do të jenë alkoholi, duhani, derivatet të naftës dhe mallrave të tjera që do të listoheshin nga Ministria e Financave si artikuj strategjik. Të hyrat vetanake të institucioneve shëndetësore. Në sigurimet shëndetësore, Lëvizja Vetëvendosje angazhohet për themelimin e sistemit të sigurimeve shëndetësore i cili do të ketë një karakter tipik solidar sipas modelit gjerman. Në këtë kuadër i punësuari dhe punëdhënësi do të paguajnë premin në një shumë prej 7%, ku 3.5% do të paguajnë nga punëtori, kurse 3.5% do të paguajnë nga punëdhënësi. Dhe gjithë rrjedha financiare si dhe implementimi pagesës së premis do të mbikëqyren nga administrata tatimore e Kosovës, kurse pagesat do të mbahet në burim, pra në pagë. Fondi i sigurimeve shëndetësore do të udhëhiqet nga një trup i veçantë i mandatuar nga Kuvendi i Kosovës. Sipas kalkulimeve paraprake dhe metodologji sipas cilës Lëvizja Vetëvendosje ka paraparë në programin e saj qeverisës, Fondi i sigurimeve shëndetësore do mbledhte një shumë prej 150 milion euro deri në optimumin e saj që do të ishte 250 milion euro. Në kapacitetet menaxhuese dhe monitoruese, Lëvizja Vetëvendosje angazhohet për ngritjen e kapaciteteve të menaxhimit dhe monitorimit duke filluar që nga zgjedhja menaxherëve, me procese transparente të zgjedhjes së tyre,
pa ndikime politike dhe grupeve të interesit, përshkrim i sakt i punës së secilit punëtor shëndetësor në mënyrë që edhe llogaridhënia të jetë e standardizuar. Gjithashtu do të bëhet matja performancave të punëtorve dhe pagesa konform performancës. Objektivat dhe standardet e vendosura do të jenë publike, ku secili pacient mund të shesë se çfarë të drejtash dhe shërbimesh i ofrohen. Lëvizja vetëvendosje angazhohet gjithashtu për themelimin e Agjencisë Shtetërore të Shëndetësisë. Ku Agjencia Shtetërore e Shëndetësisë do të zbatojë politikat shëndetësore të koordinuara me Ministrinë e Shëndetësisë në formë të dokumenteve me plane strategjike afatmesme dhe afatgjate. Gjithashtu, sistemin informativ shëndetësor, të cilin e shohim jashtëzakonisht të rëndësishëm, dhe është një domosdoshmëri për zhvilluar politika reale shëndetësore dhe përmirësimin e menaxhmentit dhe shërbimeve mjekësore. Lëvizja vetëvendosje gjithashtu angazhohet për riorganizimin dhe funksionalizimin e plot sistemit shëndetësor. Angazhohemi për një decentralizim të këtij sistemi në aspektin menaxherial, duke koncentruar përgjegjësinë në nivel të institucionit shëndetësor duke u rritur niveli përgjegjësisë konform nevojave të qytetarëve. Ministria Shëndetësisë do të jetë përgjegjëse për politikat shëndetësore, planifikim strategjik, rregullore, planifikimin e potencialit njerëzor, sigurimin e cilësisë dhe financimin. Kurse në shërbimin primar, do të bëhet racionalizimi i rrjetit të ambulancave dhe shtëpive të shëndetit konform nevojave të qytetarëve dhe standardeve nga OBSH-ja. Rritja e numrit personelit shëndetësor bazuar po në këto standarde, pajisja e këtyre qendrave me pajisje adekuate për ofrimin e shërbimeve bazë shëndetësore, fushatat kontrollit të rregull rutinor në për institucionet arsimore dhe publike, metoda për afrimin e mjekut e pacienti përmes vizitave në shtëpi, mjete audio-vizuele, telefonia, internet e të tjera, trajnime të vazhdueshme të personelit mjekësor në kuadër të aftësimit profesional, përmirësimit cilësisë dhe shtimit të shërbime mjekësore dhe stimulimit adekuat të personelit shëndetësor në këto shërbime. Rritja kapacitetit për diagnostifikim, mjekim dhe përcjellje, stimulimi personelit për vazhduar punën në këto qendra, stimulimi për puni specialistëve deficitar në disa rajone caktura ku nevojat për ta janë të larta. Përcaktimi protokoleve standarde të mjekimit dhe zbatimi tyre në shërbimin primar. Lëvizja vetëvendosje gjithashtu angazhohet që shërbimi parsor apo shërbimi primar të jetë pjesë e sistemit shëndetësor që do të menaxhohet nga Agjencia Shtetërore e Shëndetësisë në mënyrë që të arrijet unitet i sistemit shëndetësor që është i shprehur edhe në legjislacionin fuqi, mirë po mjerisht nuk është zbatuar fare. Me shërbimin sekondar, sa i përket shërbimit sekondar, në Kosovë janë gjithsej 7 institucione shëndetësore të cilat ofrojnë shërbimet nivelit sekondar në shëndetësi. Në bazë të kësaj shpërndarje gjeografike dhe të një analize të mirëfillt për shfrytëzimin e kapaciteteve të këtyre spitaleve, do të ketë një riorganizim të personelit dhe të shërbimeve. Përcaktimi nevojave reale për personelin mjekësor dhe në bazë të këtyre nevojave do të ketë një strukturim korrekt të personelit mjekësor dhe përgatitja kuadrave të reja përmes specializimeve dhe edukimeve të vazhdueshme për profilet ku ka më shumë nevojë. Shërbimet kryesore si anestezioni, mjekimi intenziv, emergjenca, kirurgjia e përgjithshme, ginekologjia, pediatria, mjekësia interne dhe shërbimet e tjera të domosdoshme do të funksionojnë në secilin nga këto spitale. Kurse disa profile specialistike ku numri pacientëve është i ulët, shërbimet do të jenë në nivel të ambulantave specialistike. Përcaktimi protokoleve standarde të mjekimit dhe të referimit në mënyrë që shërbimet sekondare të mos jenë vetëm urë për shërbimin terciar duke e ulur mbi ngarkesën në këtë nivel. Lëvizja vetëvendosje angazhohet për themelimin e Spitalit Rajonal të Prishtinës si institucion i nivelit sekondar. Dhe me këtë do të mundësohet që shërbimet specialistike të ofrohen në mënyrë më të efektshme duke pasur parasysh se regioni Prishtinës është regioni edhe me territor po edhe me banor më i madhin në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje gjithashtu do të angazhohet për funksionalizimin e plot të spitalit të mushkërive në Pejë. Shërbimi terciar, duke filluar nga QKUK-ja, QKUK-ja duhet të ketë rolin udhëheqës, jo vetëm në ofrimin e shërbimeve shëndetësore superiore, por edhe në përgatitjen e kuadrove të reja dhe kërkimeve shkencore, konform gjendjes reale në Kosovë.
Në këtë qendër, përveç investimeve kapitale të domosdoshme, duhet pasur parasysh që në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit të rriten standardet e edukimit të studentëve dhe personelit shëndetësor. Prioritetet bazë në qendrën klinike universitare, lëvizja vetëvendosje i sheh në menaxhimin adekuat të resurseve materiale dhe burimeve njerëzore, si dhe në përgatitjen e personelit shëndetësor dhe krijimi i mundësive për specializim dhe trajnim të vazhdueshëm. Strategia Mirëfillt për mjekësim preventive, jo vetëm se do të ndikonte në përmirësimin e shëndetit të qytetarëve, por edhe do të ndikonte që sistemi shëndetësor të reflektojë një kosto efektive, e cila shumë më lehtë do të mbulonte shpenzimet e gjithëmbashme të institucioneve shëndetësore. Në këtë drejtim, lëvizja vetëvendosje, plani strategjik të mjekësisë preventive do ta përqendrojë në këto pika strategjike. Mjekësia e punës, ku në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale në drejtim të shkëmbimit të informacioneve, ndërtimit të kornizave ligjore adekuate, në drejtim të parandalimit, diagnostifikimit dhe trajtimit adekuat të sëmundjeve profesionale. Mjekësia shkollore, ku do të përfshihen fushatat të kontrollit të rregullt rutinor në për institucionet arsimore dhe publike, edukimi nxënësve për ruajtjen e shëndetit, ngritjes së vedijes përmes fushatave të ndryshme, mjekësia familjare, promocioni shëndetit, masat parandaluese, diagnostifikuese dhe trajtim në mënyrë shumë lehtë të arritshme, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, ku do të kërkojmë zhvillimin dhe funksionalizimin e plotë të këtij instituti, dhe bashkëpunimi me shërbime tjera shëndetësore, vendore dhe organizma ndërkombëtar do të jetë objektiv primar. Edukimi dhe aftësimi i stafit për kraja institucionale dhe materiale për përpilimin e një strategjie për rreziqet, nevojat dhe sugjerimet për shëndetin publik. Në kuadër të zhvillimit të programeve hulumtuese dhe luftimit të sëmundjeve akute dhe kronike, lëvizja vetëvendosje do të angazhohet për themelimin e Institutit Mjekësisë Preventive. Ky institut do të kishte statusin e institucionit shëndetësor të nivelit tretësor, që do të merrej me hulumtimin e masave preventive, kurrikulave edukative të shëndetësisë në përgjithësi dhe mjekësisë të punës. Në kuadër të funksionalizimit të plot dhe reformimit në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, lëvizja vetëvendosje i shet disa objektiva shumë të rëndësishme. Promovimin e shëndetit, duke filluar nga gjitha nivellet e institucioneve shoqërore, njohja me faktoret e rrezikut, qofshin ato individuale apo të përgjithshëm, promovimin e jetë të shëndosh duke promovuar shëndetin në familje, shkolla, media të tjera, ne jemi të bindur që duhet pa tjetër të zhvillohet një bashkëpunim i Mirëfillt Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik me mjekësinë primare në Kosovë, e cila është halka e pare sistemit shëndetësor në drejtim të promovimit të shëndetit. Mbrojtja e shtatzanave, lehonave, të porsalindurve dhe fëmive, ulja e vdekshmërisë të porsalindurve do tjetë një nga prioritetet ku në këtë kuadrë do të përfshihen këshillimore të reja për shtatzanat, rritja kapacitetet diagnostifikuse, shtimi i numrit të mamive e të tjera. Synohet përfshirja e plot e populatës në imunizim, diagnostifikim dhe trajtim korekt. Mbrojtja e shëndetit të rinjve, lufta kundër dukurive negative si konsumimi duhanit, alkoholit, drogës e tjerë, ku do të përfshihen fushata mediatike, këshilluese, qendra rehabilitimi e të tjera, lufta kundër sëmundjeve ngjitëse si TBC-ja, hepatiti A, B, C, EC dhe sëmundjeve tjera endemike, shtimi numrit të qendrave dhe shërbimeve të shëndetit mental, përmirësimi teknik i qendrave ekzistuese, shtimi numrit të profesionistëve në parandalimin dhe mjekimin adekuat të këtyre sëmundjeve, shtimi numrit të qendrave dhe shërbime për gjendje të caktuara si autizmi, sindroma Down e të tjera, mbrojtja nga rrezatimi jonizues e kështu me radhë. Personelit shëndetësor i duhet rikthyer digniteti dhe statusi social që ata e meritojnë. Kjo nuk nënkupton vetëm rritje rrogësh. Programi qeverisës i lëvizjes vetëvendosje parashikon investim në kapacitete njerëzore të shërbimit shëndetësor, të cilat do të kenë për kujdesje të veçantë shtetërore, pagë, pension dinitos dhe trajtim të merituar social. Por në të njëjtën kohë, rrogat e mjekëve do të parafrohen atyre të punonjësve të tjerë të administratës publike, sepse ne mendojmë se një mjek nuk është më pak i rëndësishëm se sa një drejtor i një dikasteri. Rishikimi politikave të licencimit të punëtorëve shëndetësor, ku licencimi do të kurzojë me përmbushjen e kërkesave për kualifikim të një programi mësimor
që duhet të jetë në përputhje me standardet në mas dhe cilësit të caktuar, monitorim efektiv i edukimit specialistik, përcaktimi udhëzimeve të qarta për monitorim të edukimit specialistik nga Ministria Shëndetësisë, kujdesi veçan do t'i kushtohet gjithashtu procedurat që zbatohen gjatë edukimit specialistik përfshirë edhe cilësin e mentorimit. Marveshje gjithashtu me Republikën e Shqipërisë në kuadrë të specializimeve të ndryshme, trajtimeve, ndërrimit e eksperiencave dhe personelit, në kuadrë të ofrimit të shërbimeve sa më të gjera dhe sa më cilësore për qytetarët. Organizatat profesionale të cilat përfarsojnë, regulojnë dhe licencojnë profesionistët e fushës përkatëse janë teje të rëndësishme për krijimin e një rendi respektiv të fushëve veprimtarisë profesionale, dhe me thënë odat e profesionistëve shëndetësorë. Odat e profesionistëve shëndetësorë duhet të organizohen për limit specifike të shëndetësisë dhe përmes instrumenteve të mbrendshme do të ushtrohet kontroll profesional në drejtim të respektimit të kodit etik profesional të profesionistëve shëndetësorë. Një problem mjaft aktual, si që është farmacia, Lëvizja Vendosje mendon që Ministria Shëndetësisë është përgjese për caktimin e normave relevante dhe standardeve për barnat dhe shërbimet farmaceutike në të mirë të qytetarëve. Gjithashtu është e thirrur dhe obliguar që të inspektojë dhe promovojë përdorimin racional të barnave në bashkëpunim me institucionet dhe organizatat relevante. Duke qenë se shumë lloje të barnave të domosdoshme aktualisht nuk janë të regjistruara në Kosovë, ne angazhohemi në përmirësimin e infrastrukturës ligjore për përmirësimin e barnave duke menjanuar për regjistrimin e barnave, në fakt, duke menjanuar birokracitë të tepruara dhe vështirësitë e tjera për këtë regjistrim. Për disa barna specifike dhe të domosdoshme, të cilat nuk mund të regjistrohen në Kosovë për shumë arsye, ne angazhohemi që mund të futen në tregun e Kosovës edhe me autorizim marketingu nga disa shtete tjera, konkretisht Shqipëria, ku kjo do t'i ofronte pacientëve në nevojë barnat e domosdoshme dhe në të njëjtën kohë do t'ulte dukshëm tregun e zi. Ne angazhohemi për promovimin e procedurave adekuate për prokurim të barnave dhe të menaxhimit të deponimit, distribuimit dhe dispenzimit të barnave, përmes barnatoreve spitalore me një mbikëqyrje të standardizuar të këtyre proceseve. Shumë të rëndësishme e shohim edhe themelimin e Komitetit për Barna dhe Terapi, i cili do të përbëhej nga profesionistët shëndetësorë që në mënyrë shkencore do të përcaktonin protokollet e trajtimit me barna, do të bënin racionalizimin e terapisë, kontrollin e përshimit të barnave, hartimin e listës esenciale në bazë të protokolleve të trajtimit, monitorimin e proceseve të ciklit menaxhues të menaxhimit të barnave në Ministrinë e Shëndetësisë. Shteti gjithashtu duhet të jetë rregullator i çmimeve në tregun e barnave duke mbrojtur qytetarët. Vlerët për sektorin publik do të rregullohen përmes çmimeve referente në rajon, duke marrë për bazë një mesatare, kurse çmimet në tregun privat do të rregullohen duke u caktuar norma të caktuara të profitit për tregun e shumicës dhe të pakicës. E fundit, por jo më pak e rëndësishme, është funksionalizimi i plot i laboratorit për kontrollin e cilësisë së barnave, ngritja e standardeve të deponimit dhe furnizimit, ngritja e nivelit të inspektimeve në drejtim të uljes së tregut të zi dhe prezencës së barnave jo cilësore, gjithashtu do të jetë një nga prioritetet në drejtim të ruajtjes së cilësisë së barnave. Vetëvendosje me qëllim të kompletimit dhe forcimit të një kornize të qëndrueshme ligjore shpalos këtë strategji legislative, dhe me thënë, ligjin për sistemin shëndetësor, ligjin për agjencin shtetërore të shëndetësisë, ligjin për sigurime shëndetësore, ligjin për kompetencat dhe përgjegjësitë e profesionistëve shëndetësor, ligjin për sistemin informativ shëndetësor, ligjin për mbrojtjen shëndetësore kombëtare dhe ligjin për qarkullimin e produkteve medicinale. Faleminderit. Faleminderit, mund të vazhdojnë me pyetjet nëse keni. Nëse
Unë jam edhe antar i Komisionit për Shëndetësi dhe jam marrë pjesë drejt për drejt në proces në amendamentimit të ati ligje. Pra, në lexim të parë ne kemi qenë kundër ligjet, deri më tani kemi arritë që në përputhje me parimet tona politike të ndikojmë relativisht në proces në amendamentimit. Disa nga amendamentet të tjenë do të përmirësojmë pra për e kligjën e parë që ka qenë, natyrisht ka shumë qëka tjetër që do të bëtë, po problemi kryesor, o sërështë aje që ja thash në fillim, është problemi politik. Reforma në shëndetësi duhet shikuar në kuadrë të reformës në komplet sistemi qeverisës Kosovë, dhe kjo pra në kupton që kjo reformë tjetë politike. Nuk mund të ketë reformë të sukseshme në një sistem ku politika ati sistemit e ka shkatrua shëndetësi. Po, shpresat që reforma do tjetë vërtet reformë janë të vogla, edhe për kundër përpjekjes tonë që përpiqemi ta bëjmë atë litë sa më të mirë. Ne do të bëjmë përpjekjet tonë, natyrisht, nuk do të ndalim, po sërisht e konsideroj që reformë në këtë sistem politik është shtirë që të të neutralizohet të jetë të sukseshme. Opcion. Opcioni është ajo që është spari duhet logjika e ndryshimit të fillon nga qeverisja. Dhe nga qeverisja pastaj vendosët se në qëfar në planin qeverisës se qëfar prioritetit do të kërë shëndetësia. Pra, Lëvizja vendosë që më zdronë së për pos shëndetësis dhe edhe arsimi, por duhet jenë lëmit më me prioritet në politikën e qeverisës. Ne kemi nevoj që të kemi qytetar të arsimum dhe të shëndetshëm. Gjë që sistemi aktual politik po i pamundëson të dyja. Pra, politikisht, është po i dhe prioritet shëndetësis do të mund të ndërtosh. Vetë ato që e thash fillim, kur bugjeti për shëndetësi për kokë banori, tek ne në raport në rajon, në është jarë zakonisht i vogël, pra, tek ne është 51 euro, e në Shqipëri që është mbini në listër 221 euro, edhe në tregon shumë qka. Po, për ndryshe, edhe po që se, bëm përpjekje me reformu në këtë sistem politik, një gjatë tjilë do t'jeshtë shumë vështirë, për shkak se është dukurit negative, që shëndetësia është e ndërlidhën me gjitha lëmi tjera, pra nuk mund t'a përmirësështë i vetëm shëndetësin, duke e vazhdu me avaz në njëjtë politikës këtë shkatë shkullë dhe në tash. Oshë, ne edhem në hëllësi atë që është me më të klasën prapë, për në një talë, së pra, reforma në shëndetësi e nënkupton vullnetin politik dhe alternativën konkrete, pa vullnet politik në dohë. Nëse më i me ndërhy vetëm pak prej këndvështrimit mjekësor, unë e mendoj që bash ofrimi i pacientit e mjeku dhe diagnostifikimi janë ato që i qalojnë kryesisht në sistemin aktual. Pavarësisht shumë mjeteve edhe shumë shtrejt pagume në për diagnostifikim. Në Kosovë, shumica e tyre shpesher nuk punojnë, kështu që diagnostifikimi është një prej halkave që qalën. Është mirë më interesu sa është mirë me pytë sa funksionojnë gjatë vitit ato. Këtu është problem. Dhe në thënë që jam shumë i sigurt, i njo edhe shumicën e kolegëve të mi, që në momentin kër diagnostifikimi bëhet si duhet, mjekimi pastaj është një çështje që është rrjedhimisht rrjedh nga diagnostifikimi dhe vetëm shkaqe kur ka mungesë të barnave ose mungesë të anestetikëve për shembull në kirurgji që ka ndodhur shpeshherë se për ndryshe mjekimi shpeshherë në shumicën e rasteve më i më thanë që është kryer si duhet. Po, këtu është kjo problem. Për shkak mungesave,
hidhe, na poflasim, po flasim për sistemin aktual politik. Në këtë sistem politik, kjo është... Jo, ndjenja njerëzore që na kemi... Po mirë, ndjenja njerëzore, njerën njerëzore është degradu nga sistemi politik. Nuk mund tjetë njeriu në vetë vete i keshë. Njeriu bëhet i mirë në një sistem atë mirë. Në një sistem të keqë e shkën të u bëhë më keqë. Të na ka ndryshim në atë aspekt me periudën e para luftës, kur Shqiptarët e Kosovës kanë qenë shumë solidarë në njënë tjetër, së vinë më pa. Pra, sistemi politik është taj i cili e degradon qytetarin, e degradon madje edhe moralin e tij. Dhe në këtë sistem aktual politik, ky degradim po shkon duke vazhdu. Pra ndaj nuk mund të reformohet shëndetësia duke shiku vetëm shëndetësi, apo duke shiku vetëm do një pjesë parciale të saj. Reforma në shëndetësi bëhet dhe duhet reformu komplet politikën duke përmbysë këtë. Undej sa shkova atë aspekti politik ku e përmenda që sistemin unik në të ta kemi të vështirë me vokë për shkak se duhet me shku me pytë, duhet me fitu votën e sërve të cilët në teritorën e vetë e kanë sistemin unik. Ne ja mundësojmë atyre që ta kenë sistemin unik dhe për ne duhet prapë, na duhet nuk mund të realizojmë për shkak se ata kanë të drejtë vetës. Pra ata pytën për ne nuk mund të pytën në fara për ta. Pra këto problemin politike, ju do të mund të gjenit të problemet të natyres njërzore, po kjo probleme shumë politike të sistemi politikë aktuarë.